Një rrugtim historike jo vetëm që nis 79 vite më parë në 1942-shin për të ardhur deri në ditët tona. Kthimi I misionarit është dokumentar I prezantuar në qytetin e Shkodrës që ka për protagonist Nush Gjelajn, në kohën kur familja e tij u zhvendos nga thethi drejt Gucisë e më pas mori rrugtimin në Kosovë, Itali për të përfunduar në Amerikë. Ai ishte vetëm 2 vjeç. Fakte detaj interesante Erdhën në këtë realizim prej 50 minutash nga gazetarim Hilvata, I cili sjell historinë e largimit të shqiptarëve aso kohe, peripecitë e kaluara, e më pas, kontributin e vyrë që kanë dhënë vijojnë të japin për atë dhëun si mërgimtar. Kthimi misionarit ka lidhje jo vetëm me kishën e thethit si është dekonstruktuar në mitin 94 prej emigrantit Nush në ulisi ka ik 2 vjeç, në këtë mas 60 vjeç në fakt, por në fakt ai veprimtari ka lënë gjurmë si këtu kombëtare, ashtu edhe në diasporën shqiptare. Kisha është rikonstruktuar sa kanë krejtë shëmë, në kanë krejtë shkatrume, ka të bojnë edhe me veprimtarinë e atë Daniel Gjeqa, si është një figurat më të ndëritu në të diasporës edhe dë viteve të funit, në fakt, dekodave të funit, dë viteve dekodave, po për cilë mesazh, kam një dokumentar për Kilmenin, si jo kam realizua lata, Furca Kilmenit, edhe ato kom bogati për transmitim. Ne kem pas pa kushtir për gjumë, nuk kom dalë dy vjetë kërë Shqipënirë. Bravo, të Ne për botë kem shëtit, po gjumën, gjithë mërë, në ka kështu I baba, partë të unë, që me mësve ditë, tjetër gjumë ma minë se Shqipën. Shqipja me mira, në no, na jo, në Shqipja. Një hapësirë e veçantë në këtë dokumentari kushtohet edhe jetës e veprimtarisë së klerikut të njohur Dukagjin Asad Daniel Gjeçaj dhe ndërtimit të kishës së Thethit, për të cilën Nush Gjelaj ka qenë një kontributor I rëndësishëm.